kujdes, kujdes. Jam shumë e shqetësuar, shqiptare. Si je shqetësuar? Jam shumë e shqetësuar. Po një sekondë më të marrin veten njëherë sa po tha mirëmbrëma. Ti themi ndonjë gjë të gëzueshme. Po çfarë gëzueshme? Unë them jam e shqetësuar, ti thua gjë të gëzueshme. Po zot gjithë lajme. Si ka mundësi mo shokufiori? Po si ka mundësi mo shokufiori? Po si ka mundësi që bën Zoti kujtim gjuzin të potet dhe më lë mua? Si ka mundësi? Një sekond. Një sekond se ja shpjegoj unë. Rozi tim të dashur. Po si ka mundësi ma thuaj? E para një herë nuk e bëri Zoti. E bëri në zim bashkë. Jo, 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 jo. Një sekond. Po punët e Zotit janë të shumë. Nuk keni parë asgjë akoma. Ah, pra, ha, ha. Ja. Staj, se gjithë kjo së mirë, moj. Po të shkemi që e gjelozon, moj, për suksesin e Zotit kujtim gjuzi. E dhja të shprejnë, është një thesim bushur me... Ka puna të më të voglin. Atë, ku danë këto në rarë? Rozi, nuk shenke mirë sot. E kuptoj që të mbytis mira për Zotit kujtim gjuzi, për kujtim gjuzi e meriton mandatin, mandatin pra? O, shokufjori, jam shumë e shqetsuar. Madje del në ekrane, e mbush ekranin, je hon zëri ti. Po, normal është kryeministri, është më i zoti. Jo, jo, ne po themi që e dim ne këtë që është kryeministri, janë ja 3-4 vende bosh, pastaj jeni ju zoti Gjuzi. Po pas ju. Pas zoti Gjuzi ka ja 3-4 vende bosh, pastaj vi un. Ja, ja vi un me lek, me lek me vete. Po, bakshish zoti. Po, di që pak, di që pak se ka folur dje dhe i dha të gjitha. Tonke, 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 tonke. Ja çepi gojën të tërve. Të rrof ty Rozi, që del për ditën në ekran. Nuk bëhesh lajm ti. Ç't bëj? S'bëhesh lajm. Ç't bëj? Bëhet zoti Gjuzi. Bëhesh lajm me 400 lekë me vetë, s'bëhesh. Jo se janë 600. Një patatinë blem. Që ka një mish po Fiori. Po themi kështu, qetësi vjeshte, se bien dhe gjethet e vjeshtes në atë kohë. Përndër, sa gjera në këtë jetë janë bërë së prapë i fare. Duke kaluar kjo nxehtësia e madhe e korrikut tani, unë mendoj që mos më nxeh, sonde edhe kalakishët të hipim ti zuhet të nxehesh, apo jo? Do të... Unë biles them edhe këtë, që Meta është si zhuar, kështë është inteligent, që ka kap tre poste në Shqipni. Kështë si tila fosë e vetëm Dembele, ta? E, atër parës. Edhe mund ta mendoj që të thotë, po sigur ti i erë qëfar ndodhë, e të merët pak me LSI-në, se është qakurduar komplet të opozita, LSI-ja, të gjitha s'merët veç a botë e ja, mare, që të thua ti, e? Apo jo, zoti Meta, para shef, besoj? Po qesh, e? Ama mos jemu në shpi, ju aroni të qesh një fare. Edhe në këto kushte, unë tem që mund t'jep të një ndim pranë LSI-s. Iko, iko shejtan, iko gjyfyre që, iko nisë se të pavonë. Duar trokit për zotin Gjuzin, duar trokit, moj, ke orti? A, po ti nuk e ke orën Atlantik, si zoti Gjuzin, po nuk e ke. Asë telefon nga ato 6-7.000 euro nuk e. Jo, s'kam, s'kam, s'kam. Po kam, kam, kam një milek dhe kam flori, i kam gjelat artë. Mos, me fatin e tjetrit, të lutem, mos. Po shimë i punë të tua, shi jetën të ndërë, të kemë fatin e zotit Gjuzi, kaq. Të kemë fatin e zotit kaq. Po ti theve që fush dorën në thes, qa kapti kur fush dorën në thes? A, këto më të voglat. E po, ndoshta i ke dorën e voglët me Rozi. E, qa të bëjt, qa të ka fajn dora, do fush këmë për njerë tjetë shokufjore, më se frikë më ndjen. Po ta rotullohë për shmirë. E, do ta rotullohë, po. Gjise si, ti po ta njohësh zotin Gjuzi, Rozi, sepse unë e di që ti nuk e ke parë me mendje. Unë kam ndjekur në çdo emision që në daljet e ti të para televizive. Po, jam e bindur që do afeksionohesh dhe do thuash e paq halal atë mandat, se unë nuk jam kur si ti, dhe s'do bëhem do të kur si ti. Jam shumë në vete, jam në vete. Jam shumë në vete, Rozi nuk ka për të bërë do të kur, si zoti Gjuzi. Këto ta themi kur të atakoj, zoti Gjuzi. Si? Kushti fatu. Kush mi tha? Ku jam e mençur nga natyra, zoti kryeminist, ti vetë këto po. Jam punë zotit, thotë, jam punë zotit. Fix, fix, po kishte edhe komision hetimor sot. Po çfarë tha? Ta ndonjëherë ato rregullat që vendosen në kopësht. A, po ti beni nxirë shamin ti, albja du të kontrolloj kokën. Ja, ndiqe pak. Ndiqe. Me këtë, Moza na thot që... Pa qo ti, Moza? Qo? Koja komisioni ta. Po ti s'mu ka nështë një propozitë. Të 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 futu brenda. A të mbarë, të lutem. Po të mbarë, të një. Po mi, bërë të një vetë në dhe. Dhe qakë tu! Dhe qakë tu të martë. Që të dëgjoj, more?
Në që se konsideroni vetë, se jemi në kafe, flisni pa mikrofona. Asi nuk e ndezë mikrofonin se e shtypi unë këtu dhe e fiki. Se e shtypi unë këtu dhe e fiki. O, kolegë. Dhe ne deputetët të dinë që kishim që... Ciao, Bela. Në në erdi shumina. Dhe që të kujtoni mumbje të Afrikës të Shqipërisë. Adio, Tripoli. O, zonja Gjina. Ragazze, vi prego, state zite. E para e punës njerë, unë të falenderoj se ti e lodhë shumë. Po të lutem tani ne këtu jemi kolegë, nuk jemi studentët e tu. Mos ta frikë vëmendjen në çdo fjali. Qetësi, qetësi këtu. Sa ke më qetësi, qetësi. Ti shokufjori nuk e përgatitur për sot. Ti Albiona... Po ti pse bën si zyshti? Ti Albiona... Pse bën si zyshti, Rozi? Po, s'përteu, s'përteu. Ti pse bën si zyshti, Rozi? Po, ha, pra tani po rri, po rri. Po ti s'përteu, po të s'përteu këtë Albioni. Mbërtheu, mbërtheu. Mbërtheu tash dhe mbërtheu. Je në emision këtu. Po hopra, nuk je në shkollë që po na bën kështu. Më fal, më fal. Nuk jemi studentët e tu këtu, Rozi. Të lutem shumë, të lutem shumë. Edhe ti, edhe zoti Vasilika, zoti. Edhe unë shoku fiori jam, zonja Vasilika. Ah, çfarë komplimenti, çfarë se një shok ka Shqipëria, ai është shoku fiori. Imagjino të ketë një zot. Vetëm unë jam, Rozi. Vetëm ju, vetëm ju jeni shoku fiori. Qofsha për herë vetëm unë se imagjinoj një dhe me zije për ballon ti. Se ti je motiv, jetësi. Ti je kazani i parë. Dhe më vjen kështu, lokomotiva. Ha, më këndo pak, më këndo pak. Rozi, kam harruar të them. Pse zgjatë kështu? Që do shohim tani. Se të kaj në përgjithshëm të... Të? Partisë Demokratike, zotin... Zotin Lulzim Basha. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike. Zoti i Partisë Demokratike, sekretari. I përgjithshëm. I përgjithshëm. Po sa kam e një kam, ju si dhe si kemi. Zoti? Zoti? Dije Rozi se është dhe gaforre si puna jote. Po ta jap si lajm. Zoti gafor. Me G, te G-ja je, te G-ja je. Se jemi në një gjendje shumë të rëndë për të bërë çitmica. Po një sekond pikërisht, Rozi nuk një sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, zoti Basha. Po të lutem shumë deli. Ha, pra. Jasment? Bardhi, moj, Bardhi, Bardhi, dhe të të jashtë një lajmë, Rozi, të të jashtë një lajmë. Zoti Bardhi, me Samosova, e ka dilinër me 6 korrik. O, sa bukur i pas kemi të dy, u bëpshi 100 vjeqë dhe marsh nga ditë të tona. I që pak. Këngulja kriminale Edi Ramës e ka quar vëndin 30 vjetë prapa në prak diktature, kur çdo pushtet e ka nën kontrol një njëri i vetën. Po plaçin sytë në të kënjej. Të nderuar qytetar, si pas ligjeve të vëndit që një krye bashkjak të marrë detyrën, mandati i ti duhet vërtetohet nga gjukata. Po në mos sot nesër do mere vesha e komandant, se mos që gje vogla e gjibere. Sa ko gjukata kushtetuse nuk është shprehur, dekretet e presidentit Republikës janë në fuqi... Po themi të drejt në ideal vuan nga kokëfërësia. Kushdo që pohon të kundërtën, nxit anarkin, nxit vetë gjysin, nxit anormalitetin në Shqipëri. Po ju si e lejuat vetë së kushtar? Kjo është pengesa e fundit institucionale, mes demokracisë dhe diktaturës. Si mund pajtohet me këtë gjendje? Organizata ju e rinisë. Ne nuk kemi për ta lejuar kur që kjo të ndollë, por mënyra për ta ndalur, me sa më pak kosto për vëndin, është që gjyqtarët t'i binden ligjit dhe të bëjnë drejtësi përmes ligjit. Prandaj, çfarë do që të thoshim ne, kjo pun kish marrë fund. Dhe ne atëherë heshtë, ashtu si qeshtëm edhe sot. Bravo, bravo shumë mirë. Më pëlqen zoti Bardhi, më pëlqen gjithmonë do ketë një vend të veçantë në datën e ditëlindjes time. Beqar është? Beqar? Kush? Zoti Bardhi. Po kujti unë është beqar zoti Bardhi? Nuk është beqar, po shumë mirë është kryeministër do bëhet një ditë. Do bëhet edhe çoj para. Po mirë do bëhet, do bëhet një sekond, nëse do bëhet. Po sik që të pëlqasin. Po një sekond. Si më lejo me të fantazoj një çështje e Partisë Demokratike zoti Rama, edhe këtu do të hyri, po ju lutem shumë. Çfarë mund të ka zotëri? Është më i vogël se ti Rozi. Shumë mirë shoku Fiori, po shumë mirë se na çmendën këta më të mëdhen, na japin mend. Të gjejmë më të vogël shoku Fiori. Ta mësojmë. Të na dëgjoj dikush nëse vetëm i dëgjojmë. Se ti je në zakon që i feston gjithmonë më të vegjël ve ditëlindjen Rozi. Po mos i thuaj të tëra këtu tani. Se ti janë çështje personale, mos ti hyj të 67-s pastaj. Ai ndonjë koment fjalën e zotit Bardhi, si sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike. Ke? Dhe gjeja një plan të parë, lutem, faleminderit. Zoti Bardhi, flokët yll. O zot. Të pëlqeu? Ta pëlqeu. Ju jofton si shumë. Po, ha, pra, është rasti pa shpresë. Po, sa mirë. Por mezi po pres të komentosh pak modelin e zotit Manja. Është e kotë që të pyes për flokët, po flokët mos u pyet. Deklaratat.
dhe të bësh komente politike, po të paktën komento modelin e flokëve. I ka yll pa e parë shoku Fiori, flokët. Yll, ma yll, yll. Po ti ndiqe një herë. Do të flet për komisionin hetimor Rozi për shkarkimin e presidentit. Oh, e shkërkon, e shkërkon thash? E mirë, s'ka problem se rregullon rrugës. Ndiq. Nga zhvillimi i procesit dhe nga deponimet e të akuzuarve, delekjarë që ky grup është organizuar me qëllimet të caktuara. Procedurat e ndjekura nga ana e Presidentit Republikës. Për të kryer akte sabotajji. Gjatë ushtrimit kompetencave, lidhur me zhvillimin e zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore të datës 30 qershor 2019. Dënçmos për të penguar popullin tonë në punën e tij paqësore. Por populli ynë nuk i trembet provokacioneve e shantajjeve. Të verifikoj pasojat e këtyre akteve. Drejtësi e popullit gjykon dhe dënon pa mëshirë ata që me pike me bomba duan të krijojnë një kasapan tjetër e të dëmtojnë në zhvillimin paqësor të Republikës sonë popullore. Presidenti ka shkelur rënd kushtetutën. Spiuna diversant muarën dënimin e merituar. Para se ta shkarkojnë. Ha, një. Se mos kanë ndonjë hall, na shkruani në numrin tonë të telefonit 069 600 0002. Dhe për ju që po udhtoni në këtë moment, na dëgjoni po deshët në Radiora 96.7 MHz. Po çike këtë. Tik, kështu Rozi. Ka dhënë lëvizje nga ana e majtë. E kuptoj, un kam një mesazh shumë të rëndësishëm për të. Ashtu. Bio Skalin, për të gjithë ju që keni probleme me flokët, përdorni Bio Skalin. Linja më e mirë në treg. Do të shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, në bum.